Pas shumë kohësh jashtë përdorimit u funksionalizua. E ky gjenerator do t'jeti nevojshëm për stacionin e pumpimit 40 burimet dhe të tjerët në Prizren, me që mungesa rrymës po vështirëson furnizimin e rregullt të qytetit me ujë. Vetë ndërprerja e shkurt bën ndotjen e pusjeve cilat detyrohemi për një kohë gjatë me bën pastrimin e tyre për me qenë në kualitet ujë pijes për me futë në sistem. Reduktimet e gjata të energjisë elektrike detyrimisht po shkaktojnë edhe ndërprerje të ujit. Në javën e kaluar kemi pasur të redukime dhe mbi mungesë energjisë dhe mbi 6 orë, mbi 8 orë, cilat ato kanë ndikuar në mungesë të furnizimit. Nga kjo më të prekura janë qendra e qytetit, lagja jetare e ajo Bajram Curri. Edhe pse jemi pika më ulët e qytetit, prej orës 8 në mbrëmje deri në mëngjes ora 6, 7 apo 8 nuk kemi ujë. Për kalimin e kësaj gjendje, këtyre po duhet ruajtur edhe rezerva. Çdo familje ka 10 anëtarë të familjes, kemi fëmijë të vogël, kemi flesht vjetër, nonat, moshme kemi, domethënë kemi nevojë për ujë, është i domosdoshëm. Reduktimet nuk po i pëlqejnë asnjë mërgimtari. Vetë sa mi la durt, po ka. Shumë herë s'ka hiç. Që furnizimi rregullt me ujë të kthehet për këto lagje, faktori kryesor është përmirësimi i gjendjes energjetike.